Një banese marë me qëra përdorej si subjekt privat për thirje telefonike në Kavaj, ku policia sekwestroj kompjutera pa isi të tjera që përdoreshin për aktivitetin e pa deklaruar. Këtë të mërkur, Komisariati Policisë Kavaj finalizoi operacionin policor të koduar për shtatja, pas një punë hetimore disa mujore, bazuar dhe në informacionin e siguruar nga Inteligenca Informative, është bërë arestimin në flagrant si shtetas me inetialet ARR. 38 vjetë që panues në kavaj, si dhe nisi procedimi penal në gjëndje të lirë për shtetasit me inicialet. EH 24 vjeqë, D, B, 28 vjeqë, të dy banues në kavaj. Këta shtetas kishin për një banes të marrë me qëra në lagje me numër 5 si subjekt për thirje telefonike, i cili ishte i pali dhe me aktivitet të pa deklaruar në organet kompetente të policia. Gjatë kontrolit në ambjente të kësaj banese u gjetën të instaluar 4 kompjutra që përdoreshin Por këtë be të paliqshme, gjithashtu gjatë kontrolit në këta ambjent, shërbimet e policis gjithë një sasit të vokër të dyshuar si lën narkotike kanabis e të sekuestrua në cilësin e provës materiale. Materialet proceduriale i kaluan prokuroris për veprimet të mëtejshme.